Do të flasim tani për një ceremoni të veçantë që nga viti 1947 çdo ditë në perëndim të diellit në pikalimin kufitar Vagan ndërmjet Indis dhe Pakistanit mbledhen spektator për të parë rojet rivale të kufirit që realizojnë ceremoninë e uljes së flamurit. Ky spektakël i përditshëm me britma dhe përplasje këmbësh është një barometër unik i marrëdhënieve ndërmjet Indis dhe Pakistanit, të cilat janë acaruar ndjeshëm që pas sulmeve të nëntorit në Bombay. Në vazhdim një kronik nga kjo pikë kufitare mes dy rivalve bërthamor. Kjo britmë mund të tingëllojë si thirrje lufte, sidomos pasi rojet i afrohen pikës kufitare që simbolizon tensionet mes dy vendeve dhe është pikë kalimi kryesor që lidh Indin dhe Pakistanin. Por për mira spektator, kjo skenë në zemër të Panjabit të ndarë, ndërmjet qyteteve Lahore dhe Amritsar, kjo traditë ngjet më tepër një ndeshje e kriketi sesa një ceremonie ushtarake. Fëmi shkollash valvisin flamuj dhe grupe grash, por edhe burra kërcejnë nën tingujt e këngëve patriotike të Bollywoodit. Shumë veta përpiqen të mbysin britmat e spektatorve pakistanes që brohorasin nga ana tjetër e kufirit. Kjo njihet si ceremonia e tërheqjes, që nga tërheqja e trupave britanike nga nën kontinenti indian në vitin 47, portat e të ashtu quajturit muri aziatik i Berlinit u hapën. Rojet indianet kufirit të veshura me uniforma kaki dhe rojet pakistaneze me të zeza demonstrojnë në një ceremoni 30 minutëshe me britma dhe përplasje këmbësh. Një roja indiane kufiri shpjegon se sa më lart të ngrihen këmbët gjatë përplasjes, aq më të ashpra janë marrëdhëniet. 5 vjet më parë ceremonia shoqërohej edhe me fyerje dhe rrahje krahërori, por pas një takimi 4 ditësh mes forcave kufitare në vitin 2004, dy palët rënë dakord për zbutjen e rriteve për të pasqyruar përmirësimin e marrëdhënieve. Për indian si Naina nga New Delhi, kjo paradë ushtarake e bën të ndjehet më afër me fqinjet pakistanese. Dikur ishim një vend i vetëm, mendoj se kjo ceremoni i bashkon në një farë mënyre dy vendet tona. Me gjithë tensionet e fundit politike, ceremonia e uljes së flamurit është një ritual i përditshëm solidariteti ndërmjet Indisë dhe Pakistanit që janë gjendur 3 herë në luftë përballë njëri tjetrit. Pas përfundimit të ceremonisë, spektator kurreshtar nga të dyja palët i afrohen pikët kufitare. Shumë veta si ky indian shprehin patriotizëm. We are very proud of India. Vande Mataram, Bharat Mata. Bharat Mata ki jai. Dhe shumë nga ata që brorasin thonë se kanë në plan që një ditë ta vizitojnë Pakistanin. Do të doja të shkoja, por Pakistani gjithmonë na godet pas shpine, thot ky indian. Pikrisht ndjenja të tilla kontradiktore vazhdojnë të ushqejnë përçarjet e thella mes dy vendeve dhe të mos lejojnë hapjen e kufirit.